Të hënon pas dite, kryesia e Partisë Demokratike do të përcaktoj nisjen zyrtare të garës për kreun e rritë të kësaj force politike, por dy kandidatët kryesor, Lulzim Basha dhe Eduard Selami, ka nisur takimet me mbështetësit. Selami prej disa ditë është vion kontaktet me antarët e Partisë Demokratike. Surprizisht e vizita e Lulzim Bashës në kafe në Selis Blu ku u takua me mbështetës, por edhe shtrëngoj duart me sfiduesin Eduard Selami. Pas kafes me mbështetësit, Basha hyri në zyrë, ndërsa tha shkurt për mediat se është grupi organizator që vendos procesin. Zoti Basha, ishte një sen fushatës? Faleminderit, nuk kam asnjë koment, takova demokrat, do vazhdoj të takoj, kur të filloj fushata, do t'ju njoftoj. Faleminderit. Pas shtrëngimit të duarve në kafe, kryetari ngrirë Lulzim Basha dhe kandidati Eduard Selami u takuan në zyrë ku kanë diskutuar rreth 45 minuta për procesin. Në dalje nga Selia Blu, Selami zbardhi atë çka i kishte thënë në zyrë Bashës, por edhe në momentin kur shtrënguan duart. Siç e pat dhe nga ajo situatë pak më parë, ne u takuam tek me simpatizantët demokratët e thjesht atje. Edhe unë i bëra një vërejtje pak shoqërore kandidatit Basha, që ka filluar pak me vonesë, unë e kisha filluar. Eduard Selami ka kërkuar atje edhe dorëheqjen që garanton barazi në garë dhe shtyrjen e procesit për javën e parë të shtatorit. Që ne të kthehemi dhe një në shpresë për shqiptarët, Partia Demokratike ka për mision që të prezantoj për para shqiptarëve një leadership të ri, një leadership bashkohor, një leadership demokratik, për cilën them që fatkeqësisht zoti Basha nuk e ka dhe këtë zgjidhje këtë provuan dhe unë kam bindjen që unë mund ta bëj këtë gjë dhe kam shpresë dhe bindjen që demokratët do ta përkrahin. I sugjerova që data e 22 është data e cila unë mendoj që nuk na jep mua, nuk më jep kohë të mjaftueshme për të bërë një fushatë. Dhe unë propozoj si kompromis që të jetë java e parë shtatorit me arsyeën që ne na duhet që në grupin parlamentar të kemi leadershipin e ri. Njëkohësisht, dorëheqjen e kam thënë mendimin tim. Nëse do të isha në vendin e zotit Basha, unë do të kisha dhënë dorëheqje për të krijuar një garë më të drejtë dhe më të ndershme. Ky është vendimi tim. Deputeti demokrat Eduard Selami, i cili kërkon të rikthehet në krye të Partisë Demokratike pas 22 vitesh, komentoi edhe qëndrimet e grupit në mbrojtje të statutit. Komisioni organizativ do ta japi mendimin e tij. Unë e dhash mendimin tim që gara ka vend që të jetë më e pastër duke u bërë ato kushte që un po i quaj, por unë nuk mendoj që kjo duhet na bëjë ne që të bllokojmë të gjithë procesin sepse kjo do ta fuste Partinë Demokratike në një spirale të pakëndshme, do të dobësonte opozitën në Shqipëri dhe kjo s'është interes as Partisë Demokratike as Shqipërisë. Pran grupit organizator të përbërë nga nën kryetarët Edi Paloka, Edmond Spau dhe sekretari i përgjithshëm Arben Ristani, janë regjistruar zyrtarisht sigarues 4 kandidat: Lulzim Basha, Eduard Selami, Rion Piciri dhe Astrid Sinanaj. Jashtë garës ka mbetur Astrid Patozi, pasi burimet sqaruan për Ora News se ai nuk ka plotësuar dokumentacionin që përcaktohet në statut. Patozi ka reaguar ashpër në rrjetin social Facebook, ndërsa thot se Lulzim Basha zgjodhi farsën dhe jo garën e ndeshme për Partinë Demokratike. Patozi thot se pas kësaj demokratëve u linte drejta e çdo lloj forme reagimi për të mos lejuar rrëmbimin pa garë të mandatit të kryetarit.